duke ju përgjigjur me knajsi ftesës Gjonit që të vjetë deri këtu. Unë e di pse më solli Gjoni këtu, se tapi kishte edhe për në vende tjera, se ka bërë gati sot rreth 700 nëse mos gabohem. Po më solli këtu që të më bëjë të provoj gjithë vujtjet e rrugës, se kam shumë të qartë. Edhe jam vetëm se Gjonit nuk ja thash, por po ja them tani, mos kujto se unë se disha si ishte rruga. Pavarësisht se ti ma vunën provë fort mesin, që për ne që jemi të gjatë, që kemi bëllë sport, nuk është pjesa më e fortë e organizmit. Si të qoftë, si që patë, erdha në këmbë, do ikin në këmbë në rregull dhe nuk do harroj këtë udhtim turistik që bëra për të ardhur këtu. Sigurisht, shaka është, po është gjysma e vërtetës.